Qeveria britanike duket se është reformuar totalisht, ashtu sikundër ka ndodhur në qeveritë më parshme, sot ka nisur furtuna në kabinetin e Sunak. E para që u shkarkua ishte sekretaria e brendshme Suella Braverman, por pasaj ka nikur thuajse të gjithë. Në vend të Braverman është emëruar James Cleverly, ndërkohë ka një zhvillim të bujshëm pasi u rikthye në qeveri ish kryeministri David Cameron, ai ka marrë postin e sekretarit jashtëm. Thimi i tij, papritur në vijën e parë, politikës pason 7 vitet e fundit që ai i kaloi duke shkruar kujtimet dhe duke u përfshirë në biznes, përfshirë kompaninë financiare Greensill Capital, e cila më vonë u shëmb. Shembja e kompanisë nxiti pikpyetje rreth shkallës në cilën ish udhëheqësit mund të përdorin statusin e tyre për të ndikuar në politikën e qeverisë, pasi zoti Cameron kontaktoi vazhdimisht ministra të lartë në vitin 2020 në interes të punës së tij. Zyra e kryeministrit Sunak tha se mbreti Charles miratoi vendimin që t'i jepet zotit Cameron një vend në dhomën e lordëve, duke i mundësuar kthimin në qeveri pavarësisht se nuk është më antar i zgjedhur i parlamentit. Emrat e tjerë të larguar janë Nick Gibb, ministri i arsimit, Neil O'Brien jep dërheqjen si ministër i nivelit lart, Will Queens jep dërheqjen si ministër i shëndetësisë, Jess Norman jep dërheqjen si ministër i transportit, Rachel McLean u shkarkua nga posti ministër së strehimit, Therese Coffey jep dërheqjen si sekretare e mjedisit, Jeremy Quinn jep dërheqjen si drejtor i përgjithshëm i pagave dhe ministër për zyrën e kabinetit. Sipas mediave britanike, pavarësisht se ministrat kanë dhënë dërheqjen, ka qenë kryeministri që u ka kërkuar, me pak fjalë janë shkarkuar, këtë e konfirmoi Rachel McLean. Më është kërkuar të largohem nga detyra ime si ministri i strehimit. E zgënjur dhe mezi prisjat prezantoja në komision projekt ligjin e reformës së qramarësve nesër dhe më vonë projekt ligjin e qramarjes dhe të pronave të lira. Ka qenë privilegj të mbaj këtë post dhe i uroj suksese pasuesit tim, tha ajo. Një reagim erdhi edhe nga ministri i transportit Jess Norman. Ai tha se ka qenë një nder i madh të shërbejë në qeveritë e një pasnjëshme që nga viti 2016 dhe ishte krenar për mandatin e automjeteve me emetime zero që ai mbikëqyri kohët e fundit. Faleminderit për udhëheqjen e qetë, të përqendruar dhe afatgjatë që i keni dhënë këtij vendi gjatë vitit kaluar. Kjo është kohë e duhur për të ndërheqën, tha ai në letrën e tij të dorëheqjes drejtuar kryeministrit, të cilën e ndau në internet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.